Gjatë një aksioni në zonën e Krujës dhe Fushkrujës, Inspektorati Shtetror i Mjedisit dhe Pyjeve ka identifikuar ngritjen e aktivitetit të palishëm të 20 furave të gëlqeres dhe ka marrë masat për mbyllin e aktiviteteve të kundralishme të prodhimit artizanal të gëlqeres. Deri më sot, fadromat kanë prishur 6 prej këtyre furave. Ndërsa vion punë intensive për prishjen e furave të gëlqeres deri në mbyllin e plot të tyre. Në këtë aksion janë revokuar gjithashtu lejet mjedisore për aktivitetin e tregurorëve për shkeljen e kushteve mjedisore gjatë ushtrimit të veprimtarisë së tyre. IŞMP siguron se vazhdon koordinimi dhe bashkëpunimi plot me gjitha institucionet dhe strukturat e tjera shtetërore të ngarkuara me ligj, si IKMT-ja dhe policia e shtetit apo edhe institucionet rajonale apo vendore. Për të mundësuar ndalimin e ushtrimit të çdo lloji aktivitetit palishëm.